apo i dërgon mesazhe gjykatës për Sajmir Tahirin, Rama je përgjigjen që nuk pritej. Pafajësia e tij është fakt konkret. Kryeministri Edi Rama u pyet nga gazetarët gjatë një konference nëse po i dërgonte mesazhe gjykatës kushtetuese kur thotë se ish-ministri Sajmir Tahiri është i pafajshëm. Rama deklaroi se pafajësia e Tahirit është fakt konkret dhe se nuk i pëlqen të merret me procesin gjyqësor. Un po flas për një fakt konkret, nuk merrem me procesin dhe për procesin e PS-s është një tjetër shembull pse ne jemi ndryshe. Ka bërë atë që nuk e ka bërë kur asnjë parti në vend, kur një përfaqësues i lartë i saj është vënë në akuzë publike, shkarkimi i plotë i tij dhe tërheqja e plotë e PS-s për të bërë avokatin e tij në publik. Ktu hidhen bomba bazuar në Alo Nietzsche. Imagjinoni çfarë. Un fola për pjesën e përgjimeve, ato janë kërcënim i madh për të vërtetën dhe për demokracinë, ka thënë ndër të tjera Rama.